Kush e fitoj sfidën? Si vi rrasëm? Kaksotinen. E ka marrë këtu edhe... Ja, është nga ana tjetër. Jepi. Një minut. Jepi, qështu. Jepi. Aja, si dëra të gjithë. O, si ka për kësot dysha. Po pse se shef kamerën, se shef që është shtrante? Ishte kështu. Si ishte? Jena rikthy për sëri me sfidën, me ushqime, me mua dhe me vllajin tim. Po, dhe me vllajin tim. Pra, jena rikthy me kapelen e Renit. U sot madhe ke kokën më bërë. As kapele, ajo të se më zanë. Quna dhe goca, kena me boj sfid me këta që do e shpegoj qik më vënë. Më bërë. Edhe në qëmë se e fitojmë njoni prej nesh atë sfidën, gjeni që do hëmë. Gjeni që do hëmë. Këta e kam pa o pjak. Edhe në thamë ne edhe në titë. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get it. Pra si që keni pa dhe në titë, dhe quna sot, në qëmë se fitojmë sfidën, do hëmë. Do hëmë. Cukullatë më të mirë. A e shqipni qaj anë qënë? Cukullatat më të mira në tër universin, në tër botën, në tër planetin botë. Në tër planetin botë. Dërbërët! U qëmë dërbërët! Në tër Shqipëri, në tër Tiran, në tër Bathore, në tër Kamëz. Pra këto janë cukullatat më të mira botë. Dhe në që ose fitojmë të sfidën? Në që ose fitojmë këtë sfidën që do e shpjegoj më vonë? Okej, bolë mërë me lathe, po që në qëtë se doni dhe ju si këto biskotat, si këto milkat, si këto qokoladat, njëna është me Oreo, njëna me që është kjo? Me manafer. Njëna me manafer dhe njëna me lejthi, në qëtë se doni dhe ju njënën prej tyne, atere duhet që se zbonë, boni subscribe e para punës. Boni subscribe. E dyta punës boni like. Edhe treta punës komentoni... Qa të doni ju, po thjesht komentoni, pasaj sa ti boni këto, do vi direkt Milka në shpin tuaj. Si mbisha ka? Do ju shpjegoj sfidën, këtu është Renisi me Trevorin. Lui, je me Trevorin. Milka që bët spa, gjimon që po, ky që del spa, vendoj se mirë se që ato marrë, se është rrezikshme. Ti ju shpjegoj qik sfidën, o quna. Të dy, une dhe Reni do përbalemi me policin rrugore, me ushtrin e me gjitha. Tani do vi policia. Do shkoj Renisi me 4-5 yjet policis edhe do shofim se sa minuta apo se sa sekonda, po në fakt minuta se nuk është aqnu, se sa minuta ka përzgjat në bjetimi ti kundra policive. Pasaj unë do bejt njëtë një edhe do e shofim se kush ka mbjetu më shumë. Aje që mbjeton më shumë, ha, qokolatën më të mirë në botë. Në gjeshë në murë. Në gjeshë në murë, për një starë, bëdolla, duhet me u bo më i fort. Mije, për së përmarë, duhet më torin, mos o nu, mos. Me fëmë, roj trash, o, njëri i nubë, o, is. Me që për e mirë, jo? Me dë, o, që me kodë. Mi që më kujtu. Me kodë njëni, okej. A, për në gjë policia, unë me spetë, së të kërëci me spetë. Vip, lore, nisi me gomë të parme. Dërët nëllë, jëmë policia shtetit. Se kisha të rblu të tërta. Po, nërmala e punë. Nërmala e punë. Renisi në grep. Paro. Po plak, s'pas ka... O! What the fuck? Qa dhe të shot, jepi? Policia! Okej, pra kaq ishte edhe nxehmja. Letë vazhdojmë me sfidën e vërtet. Një muaj e zëtë, Renis! 4? 4, okej, qa dhe 5? Qa dhe 5? Shpesh e merdi. I, klargu, 5 yje. Rot sket. 5 yje, i ka 5 yje Renisi. E 5 ishte tu e cipla, kaman. Okej, vjen Renisi, ja kina ashtu 5 yje të quna. Ja kina ashtu 5 yje, tani janë bo 10 sekonda që Renisi largohet. Okej, vjen Renisi, gjiro gomat, hidhet me kom si pal. Okej, vjen Renisi. O, ka zani plerave, që të bo, opa. Lëviz, e, se t'gudasin me snajper nga rësipër. Hec, o, hec, o nub, sa nub është. Vrej, e nub, është nub, është nub, është nub. Kënë Trevori, është spatë, si, opa, shif. O, Renisi, rëtë, sket, kape, shishim me kode. O, hecësot, i vërtet, hecësot i vërtet. O, që ka shpëtu. E qënë se Reni është nub edhe e majti 20 sekonda herën e parë, unë normale që do e majtë me shumë. 2.9. P
Po ja falim edhe herë, po ja falim edhe herë. Fugitive. Luj, luj, luj. Prit, prit tani, prit tani, shpejt. Lëviz. Okej, okay, ka nis koha çuna. Ka nis koha. Edhe rinisi akoma është uneta vash avash po e merr shtruar muhabetin. Okej, okay, rinisi si duket po xhiron gomat, i ka hapur bebet e syve, a thua po po e bën me vërtet kët punë. Ec, vjen rinisi, xhiron gomat. 23 sekonda ke bodër tashi, po bën progres rinisi. Okej, okay, ikën anë knej. Okej, okay, rinisi, pra është e minuta e 40 çuna. E theu rekordin e ti. Mos kam polici këtu. Kë ke snaj, kanë snaj, pra. Oh, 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 zoti mall. Ec, ec. Ec, ec oren. Ec oren. Ec oren. Shishi rinisi i egër. Kundra vajtja i thyen. I thyen të gjitha u autobusi Tiranës re. Opa. Opa. Ec, jepi, jepi, jepi. Shirenisi. Pe, 1 minutë çuna, 1 minutë. Po. Oh. 1 minutë. Jepi. 1 minutë. Jepi çazo. Jepi çazo. Shirenisi po thyen komplet ligjet e natyrës dhe të fizikës. Vjerenisi po i bën disin gjithë policisë së Amerikës e mori pemën me vete, kërceu sipër kamionit. Dis. Hapo, hapo, hapo. Ça disi se po të kërcet? Po, oh, oh, oh. Shpejt, ik, ik se hongre. 1 minutë gjysmë sot çuna, po thyen rekordet botërore apo jo? Jo. Po thyen rekordet e veta. Ha. Wow, çe rinisi. Rinisi. Kthehet rinisi. Rinisi. Këpë mërë rinis mërë djali. Oh! Vi goditja. Goditja. Po mos i oren shif rrugën se do përplasesh e do vrihesh prapë se kshu vdes ti. Oh, urdhu rinisi. I shkreti. Urdhu rinisi po e godasin me sniper nga avioni, cet sa u sa të marrë shpecitja. S'ka shans. Jepi, jepi. S'ka shans. S'kishte ku e nxjerr 2 minuta e 6 sekonda çun, ha. Tash jepja profesorit të GTA, lutem hapu çik se. Okej, okay, shpejt. A nisi ko, nisi. U nis ko. Rinisi e bëri 2 minuta e 10, ha. 6. Ha, do më e pa tash si luhet GTA orën. A do më e pa? Vum vum. Shi shi shi. 200 orë midis autostradës që si kalohet mes përmes. Oh. Edhe parashikojmë se çfarë bota, kuptoj, sepse ne jena nisha. Mi thuaj sa sekonda janë. Opa, opa. 27 sekonda. 27 sekonda. 30. 32. Bëj çik orë. Oh, me slow motion. 20. Opa, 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 opa. 20 sekonda? 25. Mos ka shanse me mkap. Po se unë u largova, nuk rrisi ti, o nuk. Shishi, vum, vum. Opa. Opa. Shishi, unë i bëj zboro, bur, shi, vap. Vap, vap. I ka lumë gjithë, i sa ka tumë ndjenjat. Sa minuta janë? Edhe 1 minutë më kalë. Oj, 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 oj. 1 minutë e 10 sekonda. Oj, të u qafën, të u qafën. Jepi, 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 jepi. 20. 13, 14, 15. Të hungra. Oh, oh. Opa. Oh. E kapa njonin. Ta kap tjetrin. E ka për të kapë 100%. Pa dashin ndaluam timerin ose atë që mat minutat dhe sekundat dhe u detyruam që ta bëja edhe njerë sfidën time. Let's go! Vjen, para kalon. Po, që përnë ato përrinë të drejtani? Po, përrinin, po meni në ajer, të freskët. Po, shisi para kalon atë joli. Po, para kalon atë joli. Po, po, nuk e besoni. 20 sekunda! Nuk e besoni do të qapë ndodhë tu të ndëruar mish. 20 sekunda! Se përjetë ka shavash, për i dhiju ratën. Imagjino tu vendos kufjet e PC-s, ndërkohë policia po të ha veshin. Ha u. Okej, okay, Artioli i thyen komplet ligjet e natyrës edhe kalon nga fushkruja në kruj. E na kruja në fushkruj. Opa, opa, i prakalova. Vjen, vjen, vjen. 40 sekonda. Headshot, headshot. Ishte headshot i vërtet. M'kapën, m'kapën, m'sakatun. M'sakatun. 20 sekonda. M'sakatun, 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 m'sakatun. I dhubra bad boy. Mos birnuj, asho bravo. Birnuj, se të zbëgjo. Ec, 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 ec. Bëjqik, kërcim. Asho bravo, si profesionist që i Artiol, bravo. Tregoj gjithë aftësit e tua si një pro GTA player, ec, asho bravo. Ti ke për ngejtë se s'ka rrugën e më tonë. Në vërte? Po si dhirë rasën. Ka të shotë në edhe. Po e kapa këtë policin e shotë, atire ti e kokër pavë. Dorë me një e punë. Ua! Po e kapa dhe këtë këtu, jo kukrë palë, po ekstra palë.
Edhe për edhe për e kapa këtë këtu. Dior, më vona. Kush do i hajnë këtë çokolata, Quna? Bicikleta. Kush e fitoj sfidën? Suspans! Kush e fitoj sfidën? I fitoj Renisi, Quna. I fitoj Renisi, Quna. Zgjidh këtë dush, këtë Mareo, ha, që t'me apre një qik mua. Zgjidh këtë dush, ha, këtë dush. I fitoj Reni gjitha, Quna. Këtë dush, ja, vëna. Zgjidh këtë dush. Renisi, pra, Quna, dhe Goca, dhe Teze, dhe Hala, e fitoj sfidën e sotme me Milkën, me qëllatën më të mirë në botë, dhe ka marrë Milkën me Oreo. Pra, si që shifni këtu, edhe e ka marrë këtu, edhe... Ja, është edhe nga ana tjetër që pas ka shkri qik. Me hongër gjitha aty si dërë. Aja, si dërë aty gjitha. O, si ka bëksu të dysha. Oke, o Quna, Renisi, po hasi lopë, sepse e fitoj sfidën, sepse unë... Njerë humba bakot, pasaj i rash murit plot. Në qofë se ju ka përqy kjo video, bu një like, subscribe, shtypin i dhe zilën edhe... Edhe shihemi në video në tjerë.